Ne, ja to puno mjerim, po šopak. Me të më pa ja zonë djallit një nuse. Hajt me kërru se i vjen kismeti, shola jem shnash. Kismetin duke me lyp, kuha po shkon, djallit martesa po i vënohët. Kisha pas qef me jamar një nuse sa jem edhe në amatri, dikur vim tu plak. Besa edhe nusja me fëmije me rangë të veta, edhe na i bohë me avale me na bohë hizmet. Pa i valohi, kom me nuk me shku të hisini me qumësit të Hasanin Labian. Kom një e ka një qikët mirë edhe në rëndë martesës. Janë të mirë për me qëta. Ty, be mirë ka ke kujtu. E kum pa qikën një ditë grave të dajtë e vetë. Ka pëlqy shumë. Bashë që shë pas qef një nuse me pas për djallë tonë. Paj, vallohi, ma se përthuva dhe ti kisme du me shku të hisin me qumësit. Haj, liku! Hosh Gjoldën? Hosh Boldën. A moj dole? Që valo hejadëm ka dalë. Sini, a i nik mirë. Mirë fanë duhet, a jema, qështë jema? Po, po mirë, shnosh. A do një musafer? Po mirë se u ka fru zote. Mirë se gjejmë vërë. A po hymë randa, mikë? Jo mërë dita mirë të komparim jashtë, për shumë gjemë kërën e mirë. Qështë doni, qështë doni, hajde. Marabot, ko? Marabot. A muj dole? Se edhe më ka dalë. Kom t'ju lumë që në mirë se kene ardhë. Mirë se gjetëm e ne arritë të zotë i rrujtë. Falem derit. Ajni mira, që shë nja? Po mërë jemi me të shnosh, mirë jemi. Me ke këta vlaznila, ke këta familje këta? Po, po, ju si jeni. Mirë, mirë. Që shë janë vlaznija, djelë të ata familje krejtë? Jemi me shnosh këtë hale po gjithme. Ishala gjithmonë mirë jeni. Ishala me gjithë bashkë. Hajde vërë djallë. U zhuti bërë që të lashtë. A bërë të mirë ojmeru. U i sen. Fol ojmer. Unë e jela dhe me të po e kena më hapet bajgi me ty. Një morë dhe me punë kësa here. Hajde kuft ojmeru. Një morë me të qumë mësit të Hasanin Labian. Kumë një që e ko një qikë në rëndë martesës. Unë e kumë bo ka bullë për mikë. E ti me shkue e me në krykit amanet. Pa e tybe oj mërë, mirë të ke kujtua se shpia Hasanit, jo shpia me modhe, shpia mirë, bojnë përmeq. Edhe besa një qikë të mirë e konë rëndë martesës, një qikë pabehone e zoja, edhe i sholla është hajrë maspari e tonë edhe kismet. I sholla në kuft hajrë, i sholla dhe kismet to. Zotë i trujt e fale menire. Menire kufshit. Une kësmet, ma si bonbon amanet gji, do të shkoj me kry këtë amanet. Po, kom edhe pak do pune, nuk e qaj largë të këthejni që vopë. Kosh me foqet borë, e zotit rujt, e zotit njët. Falem derit edhe ju, zotit rujt. Une me madhonizën që tash isha qua, se ku me bo bajegi, do u dhe i kem edhe do pun bajegi, une isha qua madhonizën që tash. Po rrimo i merë edhe pak e bohët një kashore buke, hom do dreke, toni shkon po dhe po dita gata zhvires. Zuti bërë që të dhosht e sho lavim për të mire për gëzime tjera herë. Falë ndirë shumë e izën. Iza pe zutit e kufshi faqe bardhe. Falë ndirë zutit trukit.
O, Hasan o! O, Hasan! O, hajde, hajde! A jeni kësaj dobur! Hajde mi se u ka pru zoti! Miset ka pru zote, Ysen. Mirë se gjitha. Ajni mirë, Ysen. Ajni krejt, me familje, me vlazilak, me djem, me meshku krejt. Po, po mirë jemi, o Hasano. Mirë jemi krejt, ju qëshini. Po mirë, faleminer, krejt mirë dhe nash nash jemi. Po si po kaloni me të vlazilak e me? Qëshia e mirë. Mirë qëshini? Që jo. Po, po, ajni mirë. Mirë jemi, shnash jemi. Me grajf, mije. Krejt atarab. Po mirë janë shnosh, krejt. Hajde se më foti shka. Po së pëm vetë për shka jo marrë dhe Hasanu. Hysen, na nuk e kema dhëtë mi vetë. Shokët e mishtë për shka ka nga musafjet e na. Po mas i ma qeli u dhën, hajli ka u të qakoft. Po ty bëhë Hasanu, i meri pëj marefcit, ka bëha menedji me armë sitet e. Po ta lypë qikën për djallë. Ty në ashtë ta pak i nje familjen e tyne, janë familje mirë, kanë një idaret mirë, janë punëtor, janë trafsho, besa dhe djallë, jo është djallë pabehane, djallë mirë, punëtor. Më bom meq me zveti, besoj që kishit me kalu mirë. A ju ka bon ka vullë për mikë. Hysen ti bëfsharë që ke orë, a i që ka thëmi i dhjetë që ka me orë dikush me lype, do të me lype për djeme, dikush botë dhe sebep. I mire në Marecit e njuhëm, e di që në familje mirë, djori nuk e njuhëm, po mos e është e familjes të merit, ne edhim që sigurisht edhe pe ti dolin me shkujt mirë, i ndolë pe asu i familje gjithë njerë, njerës të mirë. Po, kemë vaktë, do të me këshyë një herë, me bisedu me vlazilak, me familje, pa në gjevopë nuk të lëshujmë. E ti bëfë shërë që ke orë. Kofë shëqëborë do Hasanoj Shola është hajrë maspari e të një edhe kësmet. Kisha pas qef kjo punë më kryjë sa ma shpetë, që mos më zhagitë sepse besoj që nuk ju bje keqë, dy parë. E mua pra më ep një izën, se i kam edhe do punë, verës kanë me të po kryje, nuk e që i largë ve, dok nga jam qënë fjallë, këtë punë kësha më të lutë me kryje ma shpetë. Hysen, do të bëj bisedë edhe me vlazilak e me rapë, pa në gjëvo pra, po tonë nuk i lomë, e qka koftë, hajë koftë, e me nejtë kemë që, po... Falim derit, mu më ep izën, se... Ma shumë nuk kom kohë me nejtë, isha ola për të mirë të kohë me. Iza pizotit. Vlazen, i kom thirë me një punë. I meri i Marecit, i këqu Hysenin mësit, për me adhon qikën për djollë t'i merit. Si familje i meri në Marecit, e një pak, mu më kam pëlqy si familje, jenë njërës të mirë, të punë të orë, kom pos shef me marë menimin edhe pej uve. Pra ta dhe i këmë thirë. Halikov dhlo, si familje i merit, jenë familje mirë, familje shpist madhe, besoj që nuk në kishë lokeq. Jullat di që për mërë me në juve. Pakën, ja. E Merin, e Marecit, edhe na jemi përpo që do mund të me adhon. Edhe unë jam dakord me adhon se o prishë dhe Laznive. Atër mos t'ja qëmë gatë, e ta thrasu mi sinin, e leshkon leta lemroni Merin që jemi pajtim për me adhon qikën. Hajli kohë t'ke punë. Shalda është për hajrë. Shalda me shalda. Shalda, falim njerë. Hajde, mirë se u qita. Thank you.
A më dole oj sen? Erda ka dole oj sen o. A një mirë krejt me familje vetë? Po mirë jemi, ju qëshini. Edhe në mirë sen njërim. Krejt mirë jemi, me familje, me krejt. A leo dhe rrugës, që shka leo rrugës? Pa e valoj ka pak po, po, qa me bon ka dal, ka dal. Të karo muen, këto dit ma shumë hen marese, hen labjan. Besa je ludhe, i kështirë dhe një polja punge, për shola miku i furt, e ti paguni por. Po, ja, minjusha. Po, mërë, po, e kemi për njoni për tjetrin me e që shtu me ndihmu e shka me bon. Sot e kemi njetë me të gzu pak, ty edhe i merin e Marisit. Na i na morve shë me vlazin lak, si mik në ka pëlqy i merin Marisit, të koko në shkrume, për më bo mik me i merin e Marisit, na jem në razin për më bo mik me ta. Kofshi faqebor dhe faliminero, Hasanu. Atërët. Qëm të bom praj? Zotë ja paska dhonë, i kohë për hajrë, ne me të vlazin lakut i kohë për hajrë. Harë paqë e kohë që i faqë e bërdë, zotë i grujtë. Për hajrë kohët. Harë paqë kohë që i faqë e bërdë. Për hajrë kohët. Harë paqë kohë që i faqë e bërdë. Harë paqë kohë që i faqë e bërdë. Për hajrë kohët. Harë paqë kohë që i faqë e bërdë. Mikë bre, që shtu duhet? Kur të bëhash mish me mish të mirë, unë e jom nërë me përnullë e jom shumë i knoqëm për jush, faleminerë Zotë ju pas ju dhosht gjithat mirat juve, e komi me që ju keni me zotë me qasi të mirë e të knashme, se dy partë jeni mish të mirë. Veq i shala Zotë ju e pëshnetën edhe gjithat mirat. Faleminderit. Ver. O, hajde, hajde! Hajde një kësajde! O, kësajde, kësajde! A do një musafire! Hajde, hajde, mirë se o ka pru zëti! O, hajde, i sen mirë se të ka pru zëti! O, mirë se të gjitha! A jesh në si je ku je? Po, po, mirë, që shenjë, a ke mujtë, a e lu? E da ka dole! Hajde të lumëshin kontë, hajde bëllë! Hajde mirë se t'ka pru zëti. Po mirë se t'lumë që n'kumët. A jesh në si e ku je? Po mirë, jo si jeni. Mirë fanderit. Mirë kofshi. A mujtë a vlula? Pa e durëm ka dalë. Ta t'jenë, mirë. A pe pështjel në donë. O nera. Hajde mirë se t'ka pru zëti. Falem njerë, sotir. A e njohi se nu? Po nëmbre i mërës, gjallë jemi. A e nkejt ata familja, ata vlasni laka ta? Me të snush po mirë jemi. Me të si jeti? Po e nam, nam, nera të rritë. Me nere kofsh, e të bo këzime dhe tim. Faleminderit. Oj mërë. Fol i sen. Sa të amanet që ma pa të dhunë, unë e kom kry bre burë. Hasani ta ka dhunë qikën për djallë. Faleminderit shumë nera të rritë, e zëtit rritë, e kofsh faqe borë ti e Hasani. E u kohët për hajrë, isholla me gëzime e me gjithat mirat. Isholla, fandirë shumë. Do të me, si në basë zakonit, do të me qitë një dy përshë këse nuk. Zemësht, zemësht. Ajde, isholla, është për hajrë me gëzime e me gjithat. Ajde, pa që falimlerë se njëra të rritë e zëtit rujtë. Ajrë bëfshë, isholla me gëzime gjithmonë. Isholla, isholla me gjithë bashkë, fanderë shumë zëtit rujtë. Ty e mikun e gjithë, fanderë shumë. Me nërë kofshit. Ajni mirë, Hysen. Mirë jemi, shnosh, që shini jo? Mirë, mirë jemi, jo ajni mirë, robë të vetëm. Po, po, shnosh jënë, shqeqër, shqeqër. O i grue. Muj. Hyseni na i ka prunë myshdën, Hasan na i ka dhonë që i këmë për dihojnë. Për hajrë në kuftë. Hajrë pas e faleminerë. Shola të rashikojnë vetë mirë. Amen. Për hajrë kuftë e shola me në fokë e me jetë gjatë. Amen, faleminerës. Hajde be gruën në kofa, në i muhabeta, në i sena, se s'na bova kishë veshë kështu.
A pëllez? Paj, pëllez mi ka njotë se... Po, leze mërë që t'ja timin se... Dorë se më kjo. Panim njërë. Pëse nu? Falime. Kem nëj kusht për mikot. Jo, e mërë. Miku ja u ka dhonë qikën për djallë, kur far kushti nuk ka caktuar. Ti ndashe që të fjallën, ndashe merë nusën veç me darsëm, qështë i kishë rane ti, petina nuk i asni kusht. Pro, veç i shodha është për hajrë e me jetë gjatë. Hajrë po që kusht i shmash. Zotë i rujtë fandire shumë. Na kismet që të gzim e kim. Ja boj menëm me qitë edhe fjallë. E më do të me thje do vlazilak, e do shuk e do mesi, do më përgatit pak, e ti vjen me ata mesi, sigurisht vjen me dikon e vjen e ata, e një të mjëse ordhëm krismet për zuti. Po, i mërë veshëm që në fjallë, unë e jam i gatshëm me ordhë dhe i shodha për hajrë e me gzim. I shodha, fëndirë shumë. E po, i mërë, unë e po e kërkoj izën më madhonë se kam me utu kogja largë dhe i kam do punë halo ka shpia, po vetëm deshta këta manet që ma pa të dhonë me qunë vend, ke kësmet edhe u krye me faqet barë dhe me mire i shodha, ju ju zgjatë zoti mi qasin me gzime gjithmonë. Besoj që keni me përqyje se jeni dy shpit mira, une ju një dy parve dhe shumë mu ka po qefi që ke kësmet edhe më bërë të meqë. Po njërë shumë, zotit rujtë. Po rrimë, e honë do dreke dita gatë kësmet e më rrimë, bërë më rrimë. Por qef e kemë për këtë, mu së botë? Isha la për të mirë të kome edhe herave tjera, mu e ama izër ma shumë s'kam ko. Fale. Po izër, po zotit, zotit rujtë. Selam grove. Ani çim çelom me kof për haj. Selam.